Një shekull më parë, nafta e papërpunuar ishte substanca më e vyer në planet. Megjithatë, gjërat kanë ndryshuar, sidomos me pandeminë e koronavirusit, që e bëri çmimin e arit të zi të merrte ta pjetën. Diamantet, floriri, platini mbeten teje të kërkuar. Por ka edhe materialet të tjera që i quajnë lëndë të zeza, kuptimi i të cilave po kap majat për shkak se janë super të ralla dhe kanë tipare unike. Kështu sot, palladiumi kushton më shumë se ari, $64 për gram krahasuar me $58 grami. Metali i rrallë kërkohet shumë si element kyç i konverterëve katalitik, por ai përdoret edhe në krijimin e bijuterive, duke u etiketuar shpeshherë edhe si ari i bardhë. Iridiumi sa kaq në produktin i kelit dhe bakrit dhe metali më rezistent ndaj korozionit në botë, vlen $173 grami. Ai është ndër elementet më të rrallë të gjendur në korrën e tokës. Edhe më i çmuar është rodiumi, $675 grami, metali më i shtrenjtë sot në të gjithë globin, gjen përdorim të madh në industrinë e makinave. Plutoniumi, ky element kimik radioaktiv, është thelbësor për reaktorët nuklear apo armët e shkatërrimit në masë, ndaj shitet $4000 për gram. Tritium, një formë radioaktive e hidrogenit, gjendet në treg për $30000 grami, ndërsa rekord mban painite, minerali jo metalik që kushton $300000 për gram.